Onesca. Qa të dokobeta, si gjetët një? Me lejat shpejt në shpillën, shpejt! Fjalla është fjall, pot është pot, unë jam e les. Fitoria është vetëm kur fiton. Fitoria është vetëm kur fiton. Më mirë të fitosh se të marrësh pjesë në garë. Më mirë të fitosh se të marrësh pjesë në garë. Që po po do e një? Po në popullit për mes Facebookut. Në një emia turta. Që këtu? E dhe ti që ka është Facebooku, a? Po shisho, Facebooku është njëra më njerëzishme e komunikimit. Qysh? Që qysh? Facebooku është një sistem me integritet total. Ja, ja. Po, po. Facebooku shpreh mendimin në mënyrën më të fishme. Ashtu deputeti, të lumë, të lumë, të lumë. Unë i besoj Facebookut. E tash, shkova, do ma një like ju, jenë brëtë. Darko me mri kjo për të kallë. Jo la dhe jo bo djarë që të mri, po që me bo? Këtë është odhja është dëshatë se s'ka lidi, hajt, do dhe këtë sërri, ta shabë do për tranua? Vish, kështu për të bjo dhe jetë, aden, duhet më rëtë që a ishte shi të fërë më bërë lëkë, kështu a ljëpë që a laka që të bjëmë, kështu se të bjëmë, kështu ima fërë, kështu kete imë kënë, në ashtë e kështë gjithë, që ata që kene qërë. Ta dhe mi pa, o i mele se se njojnë, se s'ka nasë shaqë shkollu. Po, po, përsa, ej, Juleret Banzon që shtë të lypë, a ju kujtuhet e pa të gjithë, dhe kjesë me pare. Nip, që tja bre dhe një kafe që atë mës tani të bala, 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 bala. Me njëherë, veç ka dhe me ku e latë shefin e burlogët. Cilin? Rabinotin. Rabinotin, mas i se mëtëm krejt milion burlog që atë. Me pak të më buqë të më bjek vesh një zama e qona, more vesh. Orhan! Ha? Ha, jo, jo po që i tha, njëtë që i tha një zama e qone, unë e thasha të të kalëze qaj zoni qysh bënët me ardhë, dhe në që i mirë me të nëjë, nëjë, ta qaj me i mirë. Njëta, se dhe prindi ka thonë, mas me leju me hiktua, more vesh. A, ndalesat e bubajve. Qao, tuti, e. Mit, babën e espresso që atë shumë shpejt. Ja, dhe Orhan, desha me pyjt diqka për... Hej, qa keni mërë kështu qa ka ndodhë? Ej, mësi ka ndodhë na qka atina? Që shumë atë amin aju? Lomi. Ja, lomi, tje po... Ej, se... Ku për një tiri me lomi? Jo, një për një lomi, vështë tash mësi ka ndodhë na qka. Nita, shumë bukur të dukesh. Falë më të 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 të. E unë? Kira, mësë dhe vetë. Jo pa vetë, se mësë me vetë. Jo pa vetë, se ani mësë me vetë. Jo dhërë me vetë dhe mirë, se kanë thonë, kush të vetë, ma mirë. Që kanë thonë për shumë se ti me shkonë? Kush pëtë? I hapën sytë. Qile, qile. Anive të lëmë, anive. Valaj, ke li dhe ke bo bashkë. O, studenti për jetësëm. E ka li dhe bëllë mire ka li. Qërë mërë një vetën, ti këshit hapë ju sytë, si këshit orë që të deregje. Qërë që shërë me të shukë, qërë me që shërë me të asë qëtë si hapë. Hej, qao, i ka unë, ha? Hej, hej. Tote, ka dalë hadhe se dush me babulli rëglarës dhe përbali. Mele veç me termine se kam shumë termine. Hej, të paguj avans? Mele, mas nesër në 13:25. Në mletë 25? Aha, që kjo mele anë qeverihet pa termine, anë kjo, hic! Shut, vetër ko me gjesë, s'ko me shku ma taj. Qyri herë. Qa po kesh një, qyre kjo? Me sot ben një këti që i këti shku i këti bot da gollin shef, hej! Një menaj me sot për men shku me bënëm labinotin shef. Një por men, të bët një por e gjysë, mija të që. A shef për logut mo. Aha, edhe shef ju ka doj. Frank, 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 frank. Ershela.
parët. Cila pare, bre, ganime? Pare të bërlogut. Ganimete, kjo smet si ti jenë, pare të në ty ka me t'i dhona, more vesh. Që nuk t'ja pune, t'je prindi. Ose jo, jo, ka me fol me lydon edhe ka me amar, ka me t'i dhona, ngëm ti mu. Pse mërë me ty me të ngune? Qysh, bre, ganime, pse me ngu mu, am ki djallë të motrës. Edhe plus, me që të dyre, me që të dyre, me që të dyre, me që të dyre, me që të dyre. Po bësh që të që të kom rritë, me që të dyre, ti duesh, më silë ma mirë me tezën tonë, ma gardë. Kërmi, kom që ka po thëmë, ty së këmë të mëllu habia, se kërë vjenë prindi këtu, ti ki me pas një trajtim kaj tjetër. Komplet. Nit, ama që atë shisha dhe hajde. Cilën shisha? Dvorëb njëcës njëcë, po më fymë për gjak! Ma, që kjo për një me ama më shishën teme, dvorëb njëcës të, hec! Ama dhe mu ljopën teme, se po të më gëllu, sa të po më gjakët komplet! Ti e kje në shtëri i ojfanit. E, mërne, mërne melen me vete! Aha! As nërmen, njëda se ka benivit për qëtuit, se bashkë për duve nejtë kështu atin, duve këshur qëfar vizdisit të ri, predesni! Valla najbek. Naj? Naj, naj. Kozaj... Kozaj dushim t'je gam dogës. Ha? Ja mërta, ja me resh këti gam dogës. Kësa dhe në shkull, ashtë në dali, sa resha, dhe bekem... Dhe ke labinat, po sa në allat që kom, dhe ke dushim t'je diska. Dhe... Pse? Dhe shane, pra zark. Dhe ke deli ashtë, se ke kopju. Se kopioj që po? Togo, po. Shola, si kam si në shka rushat me, a? Aj, u në ka rushat me kam si motër, o, me ka... A, si motër, shko u fejua me ta Ivan. Iri, i ka bova, e ti, i ku mëra bukës ta në shkërë. Me si bab, jo si, bab të ka bobi kërë. Magar. Magar, jeti. Vash. Ba, një, aaa... Kaj qa ka? A përkem? Arhani. Qa Arhani? Kam qenë dirën me thejeve. Qa? Si metaforë me thejeve. Më nëjë me hinë në kaj. Se? Po e kanë bërë një farë projekti për bërlëk t'i qka, e unë e mora me pastru salën aty ku bërën projektin, e qëtë përrejt e ku marë dhe ku më gjujt jashtë. E ota shedha që au ne dhe Arhani s'pëm nëjë me hinë në lokal t'la. Një ta bojnë, që ke mujtë me najtë të unë këtu me punu. Jo mu s'il poshtë e përpjetë, vërta, vërta, vërta. E di, valla, unë jam bashk buk shkall, jam. Qka je? Qka? Si metaforë. Nëse pëllë të mu metafora si filmat e këtyneshit. Fëllë, qka je ka dënë, fëllë. O, bekem, me shku të Orhani në lokal, edhe me thonë qatë thejrë me ikë pëj tjerës, me blonë mu në ikë. Qërë dhe në rojë? Halo. Dhe thyrë mas një 5 minuta, t'lutëm, t'lutëm. Vash do fërë. Po, me shku dhe Orhani lokal, me thonë... Kush këtë të fërë? Me thonë, pes me mlonë me i, o beka, se s'po mlonë me i. Me thejnë dhejnë që thyrë dhe t'pi kafe rrallë, që shku pita njetën. Ko, thuj, ka thonë Bekimi, heke thyrë se... Gjimë me i lokal. Nuk besojnë ata, o beka. Ko, t'ju thuj, ka thonë Bekimi, hec? Po, nuk besojnë, më shkruj i dikan letën, testament, letë. Prit pak. Përcele qëta? Po. Iki, jo. Të lejot, lavinot. Rëdhjeqet, fema. Të fema. Më lekarim. Aris. Më shkëm për vekim. Qërë. Vekim, veç do me të thonë që të posë ljabje, të që thonë për jesesht, që shme me të. Hajde, edhe njëse me arës e kipë unë me mu. O, kërë e po, bo. Yes. Në angër bëk? Jo. Jo? Që tre dhe pa bëk? Trupi e më pasti, ha, se kështi i goj. Ha bëk, ha bëk, o ma garë se e prish, vetën e prish. Ho, valla.
E la scuține. Mere, ic. Hai. Mă, ic, ic. Dar pe not. Se yok şu da küçük oldu oğul. İddiyatı kere fenomenal. Paralizli bir katastrof. Kuku, o zata zatej, şu ta peşe. Mesal par men kan çu, e kan şku, e kan bu da golin şe. Tukon, çürü muhtu men acire, hey! Milyardir e kşan bu. Yine e kam iyi. Mir? Normal çek o bir, onu kent pek istat goytilo, hey! Aliyat, anila beni odra dan golin, o kuku, o kuku. Să răzești? Nu, nu poate prea mie să atâlet. Ani, hai! O, să vă copim cofe pe cele de goia. E vrei ta? Să fii la ștara în sub stalți. Mor, ia! O bă nervos, nu am întonet. Eba! Vaș? Se ba poșchei bădun? Se ha? Që të e shani komunë? Paguva dilim për bërlogu që ka qitë artisti pa lokalit. Pa duesh mi s'jel artistit, jo mu. Kosta, qëko, aj këtu mo nuk u tërmi hi në këtë lokal. Edhe ty, ty, vesh për të për cjeli. Pse mu? Që pse? Pse bo më ashtron djallin për bashkëtire këtu projekte. Uo, prind, nuk ka faj na imi, për labinoti. Labinoti këtu mo nuk u tërmi hi, a mora nështë. Jasht! Dëllum jasht po të thomë! Qa edhe... Artist! Zirber! Për një vend artisti! Ullate, urdo! Qiko! Jepi me pitë që artistit për me... Një, pa të një, pitë... Ba! Ba! Ku të shkomi për me eshin? Qes për jashta? Aha! Da bide shkrimin e sarandës! Agnia për ndukët. Por, unë nuk jam doktor për ty, po deputet. Alizet për deputet. Fërë doktor! Arnia po nduhet. Folte? Ti Arnia? Po, fol mo, se na flose, po, fol, po, fol, se vet Arnia, po. I unë që është kë Arnia, po, unë si deputet, nuk moj mi njot njerës me të parë. Pas ju njoftu, tash, po që më danë. Në të shumë. Të orë një krutë prej Evropi. E mu kanë saktu me përsje, para me nda. Ani, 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 apo vjen ti me mu? Qa me bërë kjo? Po, me mamaj të setrën një dy haka. Pa i thot bre? O, Elezi nuk thot, kur gjo, Elezi flet, po me thonë s'thot. O, ti thot me ordi a maj që pëzore, se ka bërdi kush i Evropës. Kujt mja maj shpëzora? Shekja ka një mja maj shpëzorën, Evropës po ka një! Tërë kje Evropës, farë Evropë, e lezi! Pazani! Qysh du shti, mu po mlusin! Aje, për të tërësë! A, që keni? Që po ingrizën? Ma ti ka me? Qfar punë të prej lezi? Rika të kusht për Evrope, e më thiri si një për një për një për. Me e bërë që pëzora! Hajvan! Jo është pëzora? Po. Setëm. A po njëtë, po! E jo nuk është njëtë! Elezi pas ka më shku me plita, pas ka me na marë ftyrën a gjarëni. Se moj me na morë ftyrën, po bashk reprezentativ është e lezi. Se për cilin reprezentacion për lu i ka shanse e lezi, për ma që stirën, të bodi shumë. A gjamë, shka, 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 edhe të se ajna me ftyrën, e pat puna jonë. Po thua? Po, valla. Me sa mire ke? Rran, shko vëmë. Babi, babi, më sa të në marë dhe shkurë.
Ivan! Ivan! Ai nenormal! Se smit cine, bo! Ha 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 ha. Me malxuni që është lokalit me qira. Se më do me rezervua? Fin ka dark me qira, a? Në qëfar dark e me qira, ja, po më vynë qajë që është lokalit që atje për shangun me qira. Kësë net, po janë isi biznesit, sët. Qëfar biznesi, e të kalje? Qëfar biznesi, e kom fitu një grant nga e uja. Kësë net, 1 miliona 2, apo s'jep do marrë me detalët. Oh. Oh, po të davaj. Do far rotula, po ju thëshin, ha, e kjus me po t'i eksportoj. Tunori, se këndin që ka në rukullat e thot kishe po eksportoj. Shif, një katër nori, hajt se ki me marrë kolljet mund të i veti të vrahu pas pi katër nori. Po të zëjone, agronome dhe kom angash, eksperte e vërtet, gjitha pregaditjet i kom bo. Vedin vështë qaj që e qosh e lokalit, po më dohet me i pritë. Partnerët afarist. E ju, është po ndodhë me ju? Ska një. A, po halatat një dhe përbërlo të hale, a? E, ishë po përfik tyre po komode me është dangollat biznes. E, për kësi thik, menagjera, a ki? Kësmet, gjithë do t'i angazhoj. Ale, ishtë ta dirë që me stajë jem? Feka jo, veç une. Djema, më shkaj e ne zlyre që aty... Hajde tjera. E manushoqe, manushoqe, se fantazi për duke shë, a? Fantazi për në cikullu atje. Në vishdo së për duke. Ani, unë në vetës, rejt, nuk kryu. Ani, veç une... Bash. Shkaj e ne që atje, manushoqe. Manu shoqe? Po? Mund të rast shoqe është. Ta thejmë këtë barjerë. Që është dje ma lirë mund është mund? Spor ju për këzaj për lukëm. Jo, me të vërtit nuk duha t'je modest, di po për duke një mrekulli, mrekulli jave. Faleminderit. A do një t'pini një whisky apo? Jo, se nuk jo marrë me pi whisky, po në asë përshkojma? Ku? Ka shme? Po tukën, zëtë një fekë, tukën. A, me po tukën, pa që ki me po tukën, por zëtën, a tukën. Dhe për të garantoj tukën, matë mirë, në regjion e rrëthin nuk ko. Po, më tregoti mua, si kemi ne punët ta. Qysh, po me ndonë, qysh i kemi punët? Porët, me kur për nëjë gjojnë, unë e këmë godit një shpijin të asligje, me bazend. Bile jeni eftuar të... Shqipën e së bërshë. Edhe kjerën e këmë porosit të amën drejturave. Zëtë një fekë, kjo punë nuk shkon kështu. Ti duesh me i shpenzu pare si pas biznes planit. Qo biznes planit mëj? Po biznes planit cilin e kemi dorëzu në EU. Që atje për më ka zamu të ashtë një shbohet biznes e qysh këti. Oj qik, bile edhe juve dhe t'ju marrë një automjet 0-0. Automjet i shka e t'u folj. Mu nuk ki nevoj më mblik kërë hiq. Ti duesh me ju përmbajt marveshjes. Si e para, ende nuk e fillu me biznes e kënej po folj për kjere. Shmoj s'kom fillu me biznes, unë e rëtollat i kom një dhe i kom kur, qëri? Që e rëtollat? Nuk janë mare këtu rukolla, këtu janë hitha. Ti dhe me më kanë dhu tashmu, unë e katonar dhe me kanë dhu që janë hitha. Dhe që janë hitha, për në Evropë ju thashe rëtolla. Që t'ni fek, hitha që ndi shka tjetër, rukolla që ndi shka tjetër. A po a? Mu dhe me më kanë dhu ti mu që shbohet biznesit, ashtë që ka mi? Dash me punu, mirë, mës dash një. Ditën e mirë, shkollat e sudit. Na, Fink, t'la femna, po? Pa e përshova nga puna? Ka po, po mbina ke posë la shtot pa lidhjo do ki. Ja, ma pa, s'ka kuptim kja në këtë krizë, në këtë papunësi, njerëzit filloj të shesin men. Ja dohet kështu, ja dohet kështu. Duhet të respektohet shefi. Qashtu, qashtu është.
Qera, peshe sa mirë, a je interesu më punu menagjere të mirë? Pra nëj. E, mirë. Edhe ju dangolla të dini, projekti është disa milionsh. Edhe në kushit interesu më punu me përqindje. E, me qa me bona, o fink? Me mler hitha. E, hitha, qa, që mirë, e, hitha. Sa është përqindja, fink? Pa i ti, dy dhe shkolli kishti, një alopë se njerë 2% i milionsh. U bo prapë. Ku pa shkon ti u bo? Oferta nuk vlen për ti, u me familje nuk përzim biznes. Ju dy, e një mas me. Ka dan, e menagjerën, ku për njeni? E së do ti mas me. O, u lodhe, o, pikem. Jo, jo. Se si e në punti? Co në punë, pikem? Aha, jo, pikem pëtja, e den që unaj të shkuj me vetë shiren ti me personalishte në mënyrë vulletarishte. E sa të shmu shku, bëlla. Qa bëllë, ka kjeti? Në që, bëlla, dolla me pa burin tem. Së në burë më dhe? Ti, jo, pikem. Qa bëllë, ti? Ka ti, ja, ka ti, ja. Dolla me shqiponi, no, pikem i mi këna që shopin, që së më ka bleja, që së më ka blej, bile, që edhe ty një këmisht të blejtëm, qëto? Lej, lësfar këmishe, lej. Hajde. Ha, pike. Kartelën, more. Po që se të të jepke, qem. E, kësim, e që kesh të po ndullum në shopin nga din, po në thash dhja din se e kom një propozime me bo. Farë propozime? Për Shqiponin. Se shka ka Shqiponin, që abo? Jo, po i thot... Në shumë qerë dha? Jo, në qerë dhe, jo, nuk e kam plan me që në qerë dhe, heq, bili bele, me qërë hola hola, dhe më në ku mendoz, se Shqiponi shumë i zgju, shumë inteligent, ben, mas mirti me që drejtë në shkollë, po, pikim, s'ka nevoj për qerë dhe, ajma i nesë që më zela binokjo, kitë pare, këtë ka një një, po, zvetë ka ka. E, u bo, pikim, po, kështu, për kondrazi, po, di ka do nevoja tjera, u pikim. Qëpa nevojesh? Po, di që në t'kallëzë, di që është. Me meshtrin spitale, dhe? Qo, pikem, jo miro, shumë djali si molla, po... Po, anik, pojtë se më pranua, po që ka po? Po, së përdi që që tona, aden, o pikem, unë që jam femë, unë për shemull, e së bënë, aden, po, aden që i kanë do nevoja... Oho, po që se më plasë, po! Si ne, të pikem, të po, pikem... Veç me po. Ka po, bëz veti ka ka. Po, qka, hajtë se une shkoj ati në spitale kry me ata krejt atje. Jo, po, me ata e di, jo, pikem që i nje, po, du të adin me rezervu edhe të këqëllozi, adin për synet party. Tërhone? E kry me krejt atë punë atje. Ha? E kry na? Po, u bo, pikem. Ani, hajtë une po daj se me ta paj pjede të sen, adin. E, daj se kartelen të rrëmë, në ku të rrënda. Qure, e? Uff, po më kallë trupi e ftyra, e t'u kallat. Mo kam kruës shumë të copa ka të me ndrohej. Po i nita, më bre një lec këtë lakë, ti qka? Hesha, po i aty me më fresë për pak. Po i në fresë, kesh, aponim, shko i në fresë të fejkës atje. Kuko, fejka, fresë, me i. Nuk këmë interesar më ajo, po nit, as lec, as fresë, as kur gjëheq. O, bre madhën, su met me tu këtu, va, ma mirë me dal jashtë dika me tu. No, sir. No, ma listen to me. No, you are a little tolerance. No, I tell you, I call agronome, she come here. I tell her, do you want to work? She said, no, you katonar, don't. Hello? O, lëdhe, o, fiko. Ja. Jo, e më lëdhët hithat. Po, që do i ki që tu e do në kombi. Ti krem. Një qka në qere, s'po më doko është bashkë në ta, ha? Ko me konë qere në të është, ku ajo agronomion ka shpjenot në u, ka thonë feka dhe la vergji. E dhe? E dhe ma kanë kancelit, s'po me japim parët. Ti japim pra se je dalla vergji, se këto është me fitu pare pa punu heq. Me pas mjëllë rrukollat, ti i kështë marë paret. Ta, për së është në unë i gjibër ti për nëmës, si të shikore në që për këtë si të i pa punu heq. Fikë. Fikë. Mi
Ja, shqiptar, shqiptar, qështu, qështu jenë. Hasi të shojnë tonin të përparu, uves ja bëjnë grupën. A dhe shka, ti pagu në angjeve, e masnej me ata të us me rëzhvërshti. A mu qatë qira, fikrim për qatë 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 jesë. Po, juve dyve dhe këti qira. Pa vete kini faje, vete kini faje ta, që edhe mu s'kam dodi me buri. Orhan, ku shqipi unë që ta hitha? A mu një mardo? Meri, 2 euro kila. Orhan, ja pagun, kom ja u boni specialitet që gishtat këni milion në ndalë. Hala bekom, që marë bizde të peze, specialitet me gishtat. Po, të këtu me zojnën, po di kjellu në këtë. E, po, i e dole të mëshmoj, që për këtën me ty, qatë mojt në shka halë, brada, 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 brada. Da si se iste, djallë jem Orhani. Ja, dhe fete, iste, zajnë zonë. I am Orhan, and nice to meet you. Very nice to meet you, and what a beautiful place. Yes, yeah, beautiful, beautiful, I sell it. Me shqit për të me. Shati, a të më vëllë të zonit që së në në tonë e ka me shprava të duhet. Këtë vëllë, vëllë frapë të këtë. Ich bin naiv. Sie sprechen Deutsch? Ja. Aber es soll gutes Deutsch, das Sie sprechen. Ich habe in Deutschland gearbeitet. Sehr gut. Und jetzt sind Sie zurückgekommen, um in Ihrem Land zu investieren. Ja, richtig. Sehr gut. Hallo? Hallo? I am Jabinat. Nice to meet you. Nice to meet you. I am artist, you know? Oh, very good. Installation. Ah. And the contemporary. Here, Kosovo, Prishtina. Yes. Come, sit. Gjell. A fërë, fërë, diqka. E dili, kush është jo? Kush, kush? Ulrike Lunaqe, hajvan. Kjo është, është, se të raportu se parlamentin, parlamentin, kjo është tata mata për krej. Parlamentin të rëmati të jarim, e po kështë me shëtë po Kosovën pak. Po më në mëndë ku t'ke shohi se me përcjevë zutë të runa. Ty? Në më për e lezit, jadha 3 euro, eqa qopin e shkollu në përë, e ka ka bi këtu, më vili të përcjevë këtu situatë, ndërta me përcjipe matë mire. Haj! Lëvina, fuqë, dhe të provon që t'pite. Që pite kjo? Me kitha. Së të fëmi? Më pite mi i tha për elë, më ngrumpe, po për atë desë në kështu atë, po dhe, o, shumë po nune. Dje. Falem e ndjerit. This is very good. Is this a traditional meal? Yes. Pite mi i tha. Qum, hej, qum. Qum, paka. Qum, më i tha dhe. Thank you. Excellent. Yes, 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 excellent. Very nice. You wanna marry me? Marry? For papers, you know? No, I don't know. No. What? For papers, I wanna marry with you. You know, I give you 2,000 euro. No, no, come on. No way. Little, okay? 3,000 euro. No. Yes. Why do you want? Okay, give me then 5. No, you want to pay so much money for papers. I wanna live in Europe, you know. I wanna work a little to have a lot of money, you know, like in movies, like Madonna. But I think you don't realize that the world doesn't work like in the movies. Even no place in the world, not in Europe, no here, no anywhere else, can you just work a little bit and earn lots of money like in the movies. That doesn't work. You better take that money and invest it in some legal business here, like with your artwork. Yeah, yeah. And then you make the dream come true of Europe. But here... Yes, yes, yes. I think that's you don't want to marry, yeah? No.
Oh. Mr. Elezi, where did you get to? I've been Luna Park. Let's go on our tour. Yes. Let's go. Here we go. Okay. So, Simon and Derek, thank you very much. It's been very nice meeting you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Stop! For you? It's for me? Well, thank you very much. Simon and Derek, I really liked it. That's such a lot. Thank you. Bye-bye. Let me know. Bye bye, and remember, east, west, home is the best. Bye bye. Thank you. Oh, dear boy, Mark, I'm going to go to the next one. Ha? Ha? Say, I'm going to go to the next Po, fa ti pa tjetër me orë me tu në Europë. Si artista ta s'ko Europa. I tha në Europë ma, po në qa më bëhe, tha Shqipa Allah, nuk vjet ashtë nuk do me nejnë vendin të apështu ku është. Qere më rështë që shrenë më gari. Ajo ta,